Çollaku. Klint, mirë se vjen. Mirë se gjej. Kënaqësit jemi prapë bashkë. Gjithmonë kënaqësit vjen e këtë skenë. Ti do të kënosh këngën Maskat. Por pyetjet me Maskat kanë mbaruar më disa javë më parë. Kështu që të shojmë se çfarë rezervon pentagrami yt. Le ta shohim. Atëherë zgjidh një notë nga do deri në si. Tani lanë e kanë zgjedhur shumë, sa e kanë parë. Ta nisin nga gjeneza, nga doja. Nga doja. E shikon? Po, është një tak. Është një tak që se kur është futur. E. E. Dhe ti ke dalë për darkë me partnerin tënde. Po. Dhe njëmi kështë e saj, tak këmbën. Mhm. Fëshlodhet pak të këmbë të tua. Po pse të këmbë të mija i gjetja? He. Aty e gjeti, po ti si do reagosh? Si do reagoj unë? Do të shohem direkt. Do të shohesh direkt? Pa tjetër. Pa e do të shlodhet. Po jo të unë. Shko të toaleti ose të një vënd tjetër. Okay. Një not tjetër. Nota tjetër, nota mi. Mi. Jam unë kë, hi e me. Ti edhe e duke kënduar në një klab. Po interpretor në këngën e Këngës Magjike. Disa njerëz janë duke biseduar, duke pirë birra, ndërkohë që ti këndon. Si do të reagosh? Shiko, un kam vite tashmë që këndoj në muzikën live dhe ka lloje të ndryshme publiku, por që un jam mësuar që çdo gjë ta marr me qetësi edhe me delikatesë dhe patjetër do vazhdoja këndimin tim, do mundohesha sadopak të bëja pjesën time sepse ne duhet jemi edhe argëtues, por që nëse do kisha reagim, do vazhdoja këngën, do kishte njerëz tjerë që do më dëgjonin. A flirtojnë gocat ndonjëherë kur ti këndon live? Të vërtetën. Po. Kjo është një pjesë e pashmangshme e profesionit tonë. Dhe ti, çfarë është e pashmangshme pastaj tek ty? Unë kam gjetur zemrën time, kështu që nuk flirtoj me njerëz. Okej. Nota e radhës. Nota e radhës, nota fa. Fa. Kujt ja beson ti sekretet e tua? Ka disa njerëz, duke përfshirë këtu familjen time patjetër, me rritjen kam kuptuar që nuk ka më mirë se t'ja besosh sekretet familjes tënde. Po që siç e thash edhe partnerës time, gjithashtu edhe një 2-3 miqve të ngushtë. Okej, dhe nota e fundit. Nota e fundit. Hajde po e zgjedhim lan. Shkove ti tek gjithë të tjerën. Okej. Okay. Kur je penduar për herë të fundit, kur je zgjuar në mëngjes, pas disa gotave, dehje të një nate të mëparshme? Është pak e largët, se që nga ajo, kam filluar një jetë super të shëndetshme. Pa më të bëj pak që ndodhi? Ka një 2 muaj. Po? Qëfar ndodhi, kisha dalë, orët e vona, vazhdoj një gotë, një tjetër, edhe pastaj deri në orën 5 mbas dite, o nëna ime. Okej. Okay. Kënga jote titullohet Maskat. Me shumë kënaqësi, ja u servirim telespektatorëve. Klinti Çollaku.